Shikues të ndëruar, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 15:10. Qeveria e Kosovës ka vendosur që të largohen letrat ngjitse nga veturat me targa të Serbisë. Ky vendim sipas njoftimit të qeverisë është akt i fuqinjësisë së mirë dhe vjen pas njohjes së plotë të targave të Republikës së Kosovës nga Serbia. Vendimi hyn në fuqi kur të publikohet në Gazetën Zyrtare. Sipas ligjit për qeverinë, vendimet duhet të publikohen në Gazetën Zyrtare jo më vonë se 24 orë pasi që të jenë nënshkruar nga kryeministri. Kryeministri Albin Kurti tha se vendimi për heqjen e letrave ngjitse nga targat e Serbisë mund të ndryshojë, po që se ndryshon çasja dhe sjellja e autoriteteve serbe për lëvizjen e lirë të automjeteve me targa RKS. Ai ka shtuar se veprimi i Serbisë për njohjen e targave RKS duhet të lexohet si manovër e një pushteti jo demokratik për mbijetesë vetjake. Ai ka theksuar se vendimi ka ardhur pas përdorimit 2-vjeçar të çështjes së targave si pretekst nga ana e Serbisë për të tensionuar situatën e sigurisë në veri të vendit, si dhe përpjekje për të ulur kritikat nga bashkësia ndërkombëtare mbi Serbinë. Në këta 6 muaj, Belgjika do të merret me aplikimin e Kosovës për antarësim në Bashkimin Evropian që e dorëzoi dhjetorin e 2022-s, derisa presidencën e BE-s po e udhëheqte Republika Çeke. Belgjika do të përpiqet për konsensus midis shteteve anëtare, duke marrë parasysh ndjeshmërinë e të gjitha vendeve anëtare dhe duke respektuar plotësisht metodologjinë e zgjerimit të BE-s, ka thënë David Jordans, zëdhënës në presidencën belge të BE-s. Zëvendës ministri i jashtëm dhe diasporës Krishni Kameti tha se Kosova ka shënuar sukses në diplomacinë e jashtme gjatë vitit 2023. Sipas tij, angazhimi është i përditshëm për të siguruar njohje të reja dhe për antarësim në organizata ndërkombëtare, të cilat do të fuqizonin subjektivitetin ndërkombëtar të Kosovës. Ai e përmendi Greqinë si mundësi për njohjen e Kosovës. Nimet janë aty, angazhimi është i përditshëm në këtë drejtim. Është e qartë që njohjet e reja ka vite që këto tregojnë nuk mund të vinë në vaj siç kanë ardhur më një herë pas shpallës së pavarësisë për arsye tashmë të ditura, sepse 117 vende vetë kanë njohur Republikën e Kosovës, ka zhvillime inkrementale me një numër të vendeve, veçanërisht me këto të Bashkimit Evropian, të cilat 4 prej cilave janë anëtare të NATO-s, duke prioritizuar këto sepse edhe synimet multilaterale për prioritet kanë NATO dhe Bashkimin Evropian. Përveç se Këshillin e Evropës, sigurisht. Me Greqinë, për shembull, kemi pasur zhvillimin më të theksuar, kur kemi ngritur statusin e zyrës sonë në Athinë nga një zyrë për çështje ekonomike, në zyrë për interesat të Kosovës. Ka qenë një raport shumë i mirë për procesin e antarësimit, është bërë një hap jashtëzakonisht i rëndësishëm me të, pasi që detyra e jurisëve eminent ka qenë që të japin përgjigje pyetjes se sistemi ligjor i Kosovës a është në nivelin e standardeve të Këshillit të Evropës dhe përgjigja është e qartë tek përfundimet e raportit që po është dhe për më tepër për shumë çështje të i kalon standardet ndërkombëtare. Një pjesë e rekomandimeve tashmë janë të vjetra, pasi duhet ta kemi parasysh që raporti i jurisëve eminent është deklasifikuar, është publikuar me 1 nëntor, por drafti ka përfunduar më herët dhe në ndërkohë ka pasur disa zhvillime. Një pjesë e rekomandimeve, si duket, nuk kam pasur informacionin e duhur, sepse ne qëndrojmë më mirë se sa çfarë rekomandohet aty. Dhe tash nga institucionet që janë pjesë e grupit koordinues, ne po i marrim inputet, po e ndërtojmë një dokument, të cilin do ta ndajmë me Këshillin e Evropës, në mënyrë që ta kemi parasysh se ku qëndron në të vërtetë Kosova në këto çështje. Nuk ka asnjë kriter për antarësimi deri në raportin e jurisëve eminent. Dhe kjo është një element i rëndësishëm, mund t'jap zotim për arsye që Këshilli i Evropës nuk parashë afatën brenda procedurave të brendshme, dhe kjo është vështirë pastaj që të bësh një parashikim të sakt, por lëvizja mi bindur që do të ketë, fatkeqësisht po, masat cilat janë plotësisht pa drejta, dhe që nuk i kontribuojnë stabilitetit në rajon, të pa drejta sepse janë masa kundër një vendi i cili është më demokratiku në rajon, i pari për sundimin e ligjit, i pari për reformat në drejtësi në përputhje dhe në koordinim të ngushtë me Komisionin e Venecias të Këshillit të Evropës, dhe vendi i cili edhe pse i fundit në kuptimin formal të procesit të antarësimit në BE, kemi adoptuar të gjitha pakot e sankcioneve duke përfshirë edhe këto kundër Federatës Ruse dhe Bielorusisë.
Kryetari i Partisë Republikane në Serbi, Nikola Sandulovic, është rrahur brutalisht nga shërbimi sekret i këtij vendi, pasi kishte deklaruar se ka kërkuar falje për krimet e kryera në Kosovë. Sandulovic po ashtu e kishte postuar edhe një fotografi nga kompleksi memorial në Prekaz, duke bërë homazhe tek varrezat e jasharëve. Familjarët e kryetarit të Partisë Republikane Serbe kanë thënë se ai është rrahur brutalisht nga policia sekrete serbe në ndërtesën e Bijas. Në mesin e personave të maskuar që e kanë rrahur, Sandulovic ka thënë se e ka njohur Milan Radojčićin, politikanin serb nga veriu i Kosovës që ka marrë përgjegjësinë për sulmin e shtatorit në Banjsk të Zveçanit. Avokati serb Čedomir Stojković ka publikuar pamje të reja të politikanit serb Nikola Sandulovic që është arrestuar dhe pasaj është rrahur brutalisht nga Bija serbe. Tha Nikola po dërgohet në burgun qëndror në Beograd nga emergjenca ku dje ushtrua pasi u raportua se ishte rrahur nga zyrtar të shërbimit sekret. Ai përfundoi në spital në këtë gjendje të rëndë sepse pjesëtarët e sigurimit serb e kishin rrahur 2 ditë më parë në ndërtesën e Bijas për të njëjtën arsye sepse vendosi lule mbi varret e shqiptarëve në Kosovë, tha avokati. Kryetari i Kuvendit të Kosovës Gleu Konjuvce ka dënuar ashpër për dhunën që është ushtruar ndaj politikanit Nikola Sandulovic. Konjuvce i ka bërë thirrje komunitetin ndërkombëtar që ta dënoj këtë akt dhe të ndërmarrë veprime ndaj Serbisë. E dënoj në mënyrë më të ashpër për aktin e shumtuar të dhunës brutale në Serbi ndaj politikanit serb, shkroi Konjuvce. Ministra e Drejtësisë Arbulena Haxhiu ka reaguar po ashtu pas rrahjes së politikanit opozitar serb. Haxhiu në një status në rrjetin social X ka shkruar se ai është rrahur vetëm se pranon të vërtetën e Kosovës. Ajo kërkoi nga komuniteti ndërkombëtar që ta dënoi këtë akt. Reagoi edhe shefja e grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje Mimoza Kusari Lila, tha se presidenti serb Vučić, ish-ministri i Kasapit Ballkanit Slobodan Miloševićit, po përdor metoda brutale ndaj atyre që pranojnë të vërtetën e krimeve. Deputeti shqiptar në Parlamentin e Serbisë Shaip Kamberi thot se në Lugin të Preshevës nuk ka asnjë gjykatës e prokuror shqiptar. Ai thekson se pozita e shqiptarëve në tri komuna duhet të përmirësohet me ligj, për çka edhe e premton se do të jetë zë i tyre. Teksa komenton raportet me institucionet vendore, i shprehet se pandimin e Kosovës dhe Shqipërisë e kanë të vështirë të mbijetojnë nga diskriminimi. Sipas tij, kryeministri Albin Kurti nuk e solli përçarje në Lugin, por që lufta politike ka nisur kohë më parë. Ta shmangim që është do të jetë vetvrasje për shqiptarët që u tentuan një kohë të gjatë që Lugina Preshevës të futet në një luftë politike me Kosovën. Ndërtimi i raporteve më të thella, më të mira, në të nivelit më të lartë, edhe me Prishtinën, edhe me Tiranën, duhet të jetë koncepti elementar i jonë, sepse pandimin e dy shteteve vështirë kemi të mbijetojmë në një diskriminim të tillë. Askush nuk nga jashtë nuk mund ta përçajë Luginën nëse ne nuk pranojmë të përçohemi. Ne këtu jemi 8 apo 9 parti të regjistruara politike, me tendenca që të ketë edhe të tjera, që do të thotë se bajraktarizmi këtu ka fillu shumë herët. Akuzat në i kryeministrit janë të pa baza, sepse Albin Kurti nuk e soli përçarjen këtu, e gjetin Lugin Preshevës. Partit, ekzistimi shumë partive, lufta që është politike për pushtet lokal, që është prioritet i shumicës e partive politike, dhe që fare nuk kanë interesim se çka bëhet në nivelin e dytë, edhe në nivelin e tretë të shtetit, është ajo që ka sjell përçarjen. Për kraja Prishtinës është e domosdoshme, për kraja Tiranës është e domosdoshme, sidomos për shkak se Shqipëria është shteti NATO-s, Shqipëria është shtet antar i OSBE-s, i Këshillit të Evropës dhe mekanizmeve tjerë ndërkombëtar, ku mundet çështjen e shqiptarëve ta trajtojë. Ka një presion të vazhdueshëm që autoritetet e Serbisë, ministrat e caktuar, e dërgojnë me mesazhe të drejtë për drejta ndaj shqiptarëve, qoftë nga ish-ministri Vullin, duke na quajtur shqiptari me termin pejorativ, duke na fyer publikisht, qoftë nga ministrat e tjerë, dhe vetë kryeministja Brnabić me një mesazh fashist, që sipas me unë kam cilësuar si një mesazh fashist, sepse nuk do të thotë se ti jeton mirë vetëm se policia nuk të vret. Sepse kjo flet për brutalitetin e diskriminimit që po i bëhet një komuniteti këtu. Bashkësia ndërkombëtare, thënë drejtën, nuk e ka fokusin e duhur në Lugin Preshevës.
Dhe kjo është arsyeja kryesore pse Serbia po manovron në mes obligimeve të cilat i ka me marrëveshjet e nënshkruara me shqiptarët dhe gjendjes aktuale. Ndërkohë që në Preshevin Bujanos nuk kemi gjykatës shqiptarë, nuk kemi asnjë prokuror, nuk kemi polici mjaft, sepse nuk është struktura policisë në përputhje edhe me kushtetutin e Serbisë bile, dhe nuk kemi në asnjë institucion shtetëror përfaqësim adekuat të shqiptarëve, e në disa prej tyre nuk kemi fare shqiptarë. Pra, integrimi për ne është një koncept i cili nënkupton prej poshtë lart. Kur të arrihet integrimi i barabart, reciprok i shqiptarëve në organet shtetërore të nivelit lokal apo rajonal, atëherë është koha kur ne mund të mendojmë që të jemi pjesë edhe qeverisë. Pozita e shqiptarëve duhet të rregullohet me ligj, pozita e shqiptarëve duhet të përmirësohet me ndryshimin e ligjeve, cilat unë i kam propozuar fillimisht, ka të bëjë me ligjin për drejtat e pakicave, ka të bëjë me ligjin për territorin e gjykatave dhe kthimin e gjykatës themelore në Preshev, krijimin e gjykatës së shkallës ditë për Preshev dhe Bujanovc, krijimin e prokurorisë veçantë për këto dy komuna, sepse prokuroria aktualisht është në mbrojtje, që do të thotë se politikën e ndëshkimit penal e mba në Serbia në dorët e vrajës nuk e lejon që të jetë decentralizuar këtu dhe mandej kemi ligjin për përdorimin e simbolit kombëtar. Në aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës bëjnë të ditur se sot do të nisën 45 aeroplan nga Kosova. Vetëm në 30 e para të janarit, përmes aeroportin ndërkombëtar Adem Jashari, kanë udhëtuar mbi 31.000 pasagjerë apo rreth 11.000 më shumë se në 30 e janarit të vitit kaluar. Zëdhënësi i aeroportit Valentina Gara ka thënë se ende është herët a di nëse rritja e numrit të udhëtarëve ka të bëjë me liberalizimin, me që si pasaj kjo periudhë ishte edhe kohë festash dhe shumë rrugëtarë qëndruan në Kosovë. Data një janar, diri me datën 4, ne kemi diku të procesuar rreth 23.000 udhëtar, cilet kanë udhëtuar përmes aeroportit ndërkombëtar të Prishtinës, duke pasur parasysh që jemi pas festave të fund vitit dhe shumë bashkëdhjetar kanë kaluar edhe pushimet e tyre në familjet e tyre në Kosovë. Tani është koha kur shumica nga ta edhe kthehen në vendet ku ata jetojnë, prandaj ky fluks nuk mundësohet se është për shkak të liberalizimit apo për shkak vetëm të festave. Kështu që kemi udhëtar të cilët janë me profile të ndryshme apo me qëllime të ndryshme udhëtimi. A mund të themi se ushtua edhe numri i kosovarëve që vetë janë nis për Evropë? Ne nuk kemi profilet të caktuara të udhëtarve, se a janë kosovarë, shtetarë të Kosovës, cilët janë duke udhëtuar, apo janë shtetas të huaj, pra arsye se tek ne në sportelet të regjistrimit dhe pranimit të udhëtarve dhe valizhjeve, ata regjistruan si udhëtarë. Prandaj, tash edhe më herët që duke pasur parasysh që është koha pas festave, ka pasur shumë bashkëdhjetar të cilët çdo vit pothuajse vinë që të festojnë festat në familjet e tyre, tani është koha kur ata edhe kthehen në vendet ku ata jetojnë. Kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës, Lulzim Rafuna, tha se 67% e bizneseve kanë shprehur shqetësimin e tyre me largimin e punëtorëve pas liberalizimit të vizave. Megjithatë, Rafuna pret një lajm të mirë për ta pasi pritet ulja e inflacionit gjatë vitit 2024. Në një konferencë për media, Rafuna ka paraqitur një përmbledhje të punës së Odës Ekonomike gjatë vitit 2023. Viti 2023 ka pas një munges të porosive, ose një munges të aqyum të kërkesës, se bëjmë të edhe ndërshëntaria, saj përket shqitjes banesave. Kështë që pa, është dikon ka qenë në të që 53% e këtyre ka dekluve ka në shprej që ka një ramje të porosive, ose një ramje të kërkesës për mora. 70% e deklaru që ka munges të personelit të kualifikuar. Kapacitetet teknike 32% vogla që i kanë, dhe më tonë se një pjesë të ty në kokë kërkes për me prodhu madra, mirë për nuk po kapacitet në prodhuar sa po kërkes. Mungesa e mjetëve financiare, cash flow, është 66%, vështërsi në marrën e kredive janë 31%, kamatat e larta 21%, konkurenca jo lojale 23%, dëbreja në gjisë elektrikë është 28%, këto kanë qenë sfidat më të mëdha të biznesit gjatë vitin 2023. Prej një janarit kemi liberalizimin e vizave dhe kemi shfrytzuar asin që me këtë mostër të bizneseve të bëjmë edhe një ankesa dhe shqetësimit të tyre saj përket liberalizimin largimit të punëtorëve pas liberalizimit të vizave, në pas një janarit,
Dhe këtu prinë që 67% e biznesi janë shumë të shqetësume me mundësinë e largimit, ose me mundësinë që të kenë më pak fuqi punëtore si rezultat i liberalizimit të vizave. Këtu shqetësuar janë 27. Gjatë periudhës janar-nëntor-2023 janë regjistruar rreth 21.370 aksidente në nivel vendi, ku 88 ishin me përfundim fatal, ku si pasoj 96 persona humbën jetën. 7.988 me lëndime dhe 15.459 të lënduar si pas të dhënave zyrtare të policisë e Kosovës. Ekspertët e komunikacionit i shohin këto shifra si shqetësuese dhe thonë se shkaktar kryesor janë mos respektimi regulave dhe te kalimi i shpejtësisë. Krastiqi, ekspert të komunikacioni, thot se aksidentet janë dukurisht shqetësuese, pasi 1/3 e atyre që përfundojnë me fatalitet janë vetë aksidente. Janë shumë faktorë pse ndodhe vetë aksidentet, po kryesisht janë manipulimet jo adekuate me mjetin motorik, teknikat jo adekuate në ngasin e mjetit motorik dhe mos respektimi i shenjave dhe rregullave të qarkullimit rrugor. Vetë aksidentet janë dukuri tashmë shqetësuese, sepse në bazë të statistikave të policisë i bie që 1/3 e aksidenteve me fatalitet janë krejt aksidente të tipit vetë aksidente, të cilat janë jo vetëm të rrezikshme dhe jo vetëm që ulin sigurin në rrugë, jo vetëm të rrezikshme për vetë aksidentuarin, por mund të jenë edhe për pjesëmarrës të tjerë në trafik, për shkak se shkaktojnë haos, shkaktojnë ndalesa, bllokime të akseve të caktuara rrugore, dhe kështu që pengojnë në rrjedhën normale të trafikut rrugor. Personat që ngasin shpejt duhet të kanë kujdes, jo vetëm të ruajnë veten e tyre, por edhe pjesëmarrës të tjerë në trafikun rrugor. Ky vit që po e lëm pas ishte një vit ku ndodhen një sër aksidentesh, ku mbi bazën e njohurive që kemi dhe të dhënave zyrtare nga këto aksidente, det që faktori shpejtësi ka qenë shkaktari kryesor i këtyre aksidenteve në trafikun rrugor. Domethënë te kalimi i përkufizimit të shpejtësisë në segmente të caktuara rrugore ka shkaktuar aksidente që jo gjithmonë kanë kaluar lehtë, mirë po kemi me të lënduar dhe me fatalitet. E më rënda është që këta të aksidentuar janë gjenerata të reja dhe aty ka përfunduar ajo adrenalina atyre, ai meraku i tyre për një shpejtësi ka përfunduar me rastin e aksidentit. Kryetari i komunës Deçanit, Bashkim Ramosaj, deklaroi se viti që lan pas është karakterizuar me shumë sfida në realizimin e projekteve, me theks ato në infrastrukturë. Kryetari Ramosaj kërkon nga qeveria e Kosovës të fokusohet në orientim të zhvillimit ekonomik të qytetarëve të Deçanit, që t'u krijohet motiv dhe shpresë që të mund të jetohet në këtë vend dhe të mos jetë migrimi alternativ. Përkundër këtyre problematikave, ai shton se viti 2023 ka qenë i suksesshëm për komunën e Deçanit. Je shkon e uz me pas një komunikim ma drejt për drejt, një komunikim ma të mërqen, sepse kur nuk ka komunikim normal që të mund është me i shprej shqetsimet edhe nuk mund është me balavasu problematikat që ki. Ky komunikim ka mungu, ka ndryshu dishka gjatë këti vite, sepse kemi pas ma shumë se 3 takime me Kryeministrin Kurti, ku kemi qenë gjithë kryetarë të komunave, që kemi shprej kërkesat tona, halët tona, shqetësimet që i kemi, qoftë ato funksionale, qoftë bugjetore, qoftë administrative, konceptet cilat ishtë dashtë në këtë shtetë mos me u diskutu në është amu. Ishtë dashtë marrë një farë periudhe ku disa shtylla nuk diskutohen. Ishtë dashtë me pas një përfundim kjo tem, e që mëndaj që ishtë kone uvës që me pas përfundim edhe kërkesat në është për infrastrukturën ma bazike. Qoftë i selse, qoftë kanalizime, qoftë rrugë, trotuare, ndryqim, infrastrukturën në shëndetësi, infrastrukturën në rësim, ishtë është me pas një farë përfundimit vetin që në jëton jetën në më marë me këtë pjesë, me këtë segment, i cili është të e prejnësishëm, i domëzashëm, edhe një farë mënyre të absorbon, sepse nuk lënë me kalu në dimensionet tjera. Jemi në rrugë të marë, mirë po që është e kadalshme, kjo qenunit i ka dalëshëm nga njërë edhe të frustranë, po muna me thonë që është një vetë i cili përtej sfidave, përtej problematikave, një vetë që është i suksesshëm për komunën e Deçanit, që bën jetën më të mirë për qytetarët e kësaj komune,
dhe po mënojmë që jemi në situatë mirë që me mes edhe matutje për para, si koncept i progresit edhe i zhvillimit ekonomik të shtetit. Të ndëruar shikues, për më shumë informacione, klikoni edhe në portalin tonë rtv21.tv. Ju falenderoj për vëmendje, mirupafshim.